Unë i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, sidomos të gjithë të rinj dhe të rejat e Vlorës, të nxitojnë drejt kutive të votimit 25 prill. Të votojnë që vendi të rihyjë në shinat e demokracisë, të votojnë që të japim shpresë të rinjve dhe të rejave që të jetojnë dhe të punojnë këtu në Vlorë, në këtë Vlorë të mrekullueshme dhe në Shqipëri. Dhe njëkohësisht i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, të rinjtë dhe të rejat e Vlorës, të refuzojnë dhe denoncojnë çdo ofertë për blerje votash, për tjetërsim të vullnetit tyre, të qëndrojnë fort çdo presioni, çdo përpjekje për të shantazhuar dhe zhvlerësuar fuqinë e tyre, që është vetëm vota e tyre e lirë. Dhe mbi gjitha i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës që të votojnë për kandidatet dhe për kandidatët që luftojnë më shumë korrupsionin, dhe jo që bëjnë gjasme si kur e luftojnë, sepse korrupsioni, kapja shtetit, kapja institucioneve qendrore apo edhe vendore, siç është tu me banditin e importuar nga Siri, që ka ardhur vetëm për të bërë presione dhe për të keq përdorur administratën për blerje votash. Ky është problemi kryesor pse largohen të rinjtë dhe të rejat nga Vlora. Se zëri tyre nuk dëgjohet, se meritokracia nuk ekziston. Prandaj të mbështesin gjithë kandidatet dhe kandidatët, të cilët denoncojnë korrupsionin dhe japin në shpresë se do kemi një Vlorë më të drejtë, do kemi një Shqipëri më të mirë dhe në këtë mënyrë do të kemi një Vlorë më të bekat, sepse i ka të gjitha resurset, por i duhet të marrë frymëlirisht dhe i duhet që forcat më krijuese dhe më vitale t'i ketë këtu e t'i mbaj këtu dhe ta duam Vlorën. Situata në Lëvizja Socialiste për Integrim ka pas disa diskutime në fakt, se fundmi zhurmë nga Vlora. Unë kam vetëm një interes. Vlora e vlonjatëve. Sepse nuk do doja që këtu të vija dhe takoja nga Bangladeshi, nga India, nga të tjerë, se ku do që të shkojnë 33 e Vlorës, nuk do të gjenë do të një vënd më të bukur se Shqipëria, e sidomos një qytet më të bukur se sa Vlora. Ishim këtu për të nderuar gjakun atyre, të cilët e dham në luft me fashizmin dhe me pushtusit, dhe tani ne edhim që kush i ka pushtuar institucionet, kush e ka vrarë shpresën dhe kush nxit shpopullimin e rinis dhe një formë të re të instalimit, të pushtimit dhe të kolonializmit. Me gjitha të kryeministri ka quajtur parukier, ata që ju vlerësoni, listën e çmimeve që ju jam krenar për çdo vlerësim që kam vënë, edhe që jap, sepse gjithçka është në bazë të meritës së atyre që kanë kontribuar në gjitha pushat, sa i takon provokimeve ordinere. Ne e dim që këtu në Vlorë ka dhe një adres të cilën do t'ja dërgojmë në 26 prill, ku ai do të ketë mundësin që të kurohet edhe njëkohësisht të shijojë diellin e Vlorës. Faleminderit. Nuk duket sigur e keni lënë në jashtë vëmendjes Skraparin, vendin tuaj të origjinës, ndërkohë që gjithmonë më shumë në këtë fushat të 2021-shit ju jeni prezent në Vlorë. Ju janë mërzitur. Unë kam qenë në Vlorë, ak nuk kemi qenë në Vlorës për gjatë gjithë aktivitetet që bën prit 100 vjetorin e shtrimit të Vlorës. Së pari, së dyti, Vlora është e të gjithëve, jo vetëm e vlonjatëve. E sigurisht është edhe çdo presidenti, aq më tepër një presidenti nga Skrapari, e aq më tepër një presidenti. Fshati ku ai ka lindur, Çepani, ka sjellur një çet më vete në luftën e Vlorës.
Kështu që shkënajsi do të vijë edhe më shpesh, jo deri në 26 prill që po e po, por edhe pas 26 prill se po vjen dhe sezoni, dhe pse jo, pushimet si vjet mund t'i kalojmë së bashku. Faleminderit, po. Mund të bëjmë një pyetje tjetër? Po. Atëre, sa i takon në deklaratës tuaj se jeni në Vlorë për shkak se ka dyshime se Damian Gjiknuri me emër? Po s'ka dyshime, ka thirrje publike dhe ka, të lutem, ka thirrje publike dhe ka inkurajim publik të bërë nga kryeministri, po. E keni parë të gjithë, ka marrë gjithë shqiptarët. Përveç fakteve që i keni të tërë dhe që një pjesë të cilave i kemi konsumuar edhe me përfaqësues të ndryshëm, po. Sot Gjiknuri ju ka quajtur avatari i spritit në Vlorë. Çfarë komenti keni për këtë? Fala gurus!